Publikimi i videos nga televizioni Uskane ku shihet se si një furgon i komunës e Kërçovës transporton nxënësit e një shkolle fillore pa targa, kanë zgjitur edhe reagimet e eksperteve të komunikacionit. Eksperti i njohur Suleiman Rahimi thotë që organet kompetente duhet të marrin masa duke ngritur procedurë për shkelësit e ligjit. Askush nuk duhet të jetë mbi ligjin pa marrë parasysh se çfarë pozite mund të ketë. Këto raste nuk duhet të ndodhin pasi mund të rrezikojnë jetën e udhëtarëve, ka deklaruar Suleiman Rahimi. Ai thotë që organet kompetente duhet të bëjnë kontrole ku në rastin konkret me transportin urban, njerëzit nuk janë të regjistruar dhe duhet të merren masa kundër atyre që thyejnë rregullat dhe ligjin. Kështu, komunikacioni si lëmi është vërtet specifik. Më thënë, është një fush e ndërlikuar, ku të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion duhet të izbatojnë rregullat e komunikacionit. Ato janë shenjat vertikale dhe shenjat horizontale që vendosen në vende adekuate. Për të qenë siguria e komunikacionit në nivel, vazhdimisht organet kompetente duhet ta bëjnë një kontroll, qoftë ajo rutinore ose kontroll e zakont. Në rastin konkret, pra, kemi fenomene të tilla që në transportin urban të bartën edhe në nxënës, ku mjetet transportuese nuk janë të regjistruara. Pra, këto raste janë kallëzime që duhet organi kompetent, policia rrugore, pra të marrë masa. Tani, në teren, shifet se veprojnë organet kompetente të policisë rrugore, por sa zbatohet në gjyq, do me thonë, sa zbatohen ato masat, ato vendimet pra mbarojnë në gjykata. Ndër të tjerat, dhe kisha thonë, kjetë ndërgjegje, me thonë, nëse bëjmë punë profesionale, atër vërtet të tregohemi profesionist, që mos të paraqiten kështu rastet rrezikshme që rrezikojnë jetën e qytetarëve, jetën e banorëve, gjithandej në për rrugë. Po, policia rrugore para disa ditëve kishte dëgjova do raste në statistikë edhe të dehur, kështu që vozit si i dehur është problem, dhe me thëmë. Ka kështu raste, kështu fenomene, si e ceka pak para, por duhet të kontrollohen nga organi kompetent që azbatohen ato në mënirë profesionale dhe si veprojnë. Inspektorati duhet të jetë pak më aktiv, për shkak të kontrollit të ndërmarrjeve transportuese që bartin në nxënës, duhet ato të kontrollohen normalisht çfarë gjendje teknike të automjeteve kemi në eksploatim.